I was made for this. Facing greatness is in my genetics. Rely on me, you never regret it. Tre tituj që kanë ndikuar në formimin tim, do të thoja se letërsia dhe krijimtaria letrare fillon të ndikojë në formimin e një njeriu në moshë të hershme, që në moshën fëminore dhe mosha e adoleshencës, dhe besoj se në këtë periudhë për vetë moshën që kam unë, kanë qenë libra të unifikuar, si thuash, në procesin të unifikuar në daljen e tyre. Pra, kanë qenë po ato libra që kanë formuar një brez të tërë. Një brez të tërë libra që janë përkthyer në atë kohë, një brez të tërë libra që janë edukuar me letërsinë e asaj kohe. Kështu që përzgjedhja në këtë mori librash të asaj kohe, të viteve 70, 80, 90, do të thoja që mund të bëhet vetëm përmes rëndësisë dhe vlerave estetike që kanë pasur tekstet të asaj kohe. Për periudhën e rritjes sime do të veçoja këto libra. Spari njëherë jam përpjekur dhe vetë kureshtja ime më ka shtyrë që të edukohem me një poezi të mirë. Poezia më duket maja e icebergut letërsisë dhe estetikisht e edukon njeriu. Do të veçoja Vargjet e lira të Migjenit. Vargjet e lira të Migjenit për një arsye të veçantë, sepse ishin, si thuash, një koncentrat i trishtimit të aso kohe të bashkuar me një lloj revolte të brendshme. Pra, atë revolte të jetesës së unifikuar në diktaturë ti mund ta shprehje përmes vargjeve të Migjenit. Ashtu si shpreh edhe trishtimi migjenian, do të kujtoja vargjet për shembull vjesht në natyrë, vjesht në fytyrat tona. Pak a shumë kjo kohë ka qenë e tillë. Do të veçoja pastaj Ismail Kadaren, natyrisht, ne jemi brezi i edukuar me letërsinë e Ismail Kadares, dhe këtu do të veçoja Kronik në gur, një nga librat që ka dalë në 71-shin dhe kam lexuar rreth në moshë rreth 10 vjeç, 12 vjeç, në moshë të vogël. Dhe ai fëmijë i mbushur me kureshtjen për të kuptuar jetën, më zhdukur sikur ka qenë diku brenda meje. Dhe edhe ai ka se çfarë të mësoj, edhe për kureshtjen për të zbuluar botën për qark, por edhe fshehur me atë lloj misteri që e shoqëron gjithë librin, dhe atë jetë të butë të mbrojtur me atë koracë të fortë të qytetit. Po, nëse do ta shtrija më gjatë, do të thoja jetë e butë e asaj kohe me atë koracën e fortë të korave të vështira ku ne kemi jetuar. Këto kanë qenë dy libra që estetikisht librat e letërsisë shqipe më kanë edukuar, ashtu siç do të veçoja nga përkthimet, Martin Eden është libër formimi, besoj se është i domosdoshëm, si thuash, për t'u lexuar në moshë të adoleshencës. Besoj se do ta kem lexuar herët, dhe ka qenë nga libra që më ka shënjuar për dy arsye, sepse përmes këtij libri është që edukimi dhe kultura do të na nxjerrë në dritë. Pra, përmes edukimit dhe kulturës, ne do të mund të bëhemi ajo që ne shpresojmë të jemi, vetvetja, të gjejmë veten tonë. Pavarësisht se në të gjithë këto libra, në të tre libra që përmenda, ka një fill trishtimi që i lidh bashk. Ndoshta edhe periudha ka qenë e tillë, dhe qasja ka qenë rreth librave që e trajtojnë edhe këtë, e kanë edhe këtë tis trishtimi. Këto do të thoja janë tre librat që më kanë formuar deri në adoleshencë. Unë do përqendrohem te letërsia shqipe, sepse e gjej me vend që të japim zë, të promovojmë autorët tanë, sidomos autorët e një moshe të mesme, të cilët kanë filluar ta bëjnë të dukshme, ta bëjnë të lexueshme letërsinë shqipe si brenda dhe jashtë vendit. Do të veçoja këtu Durim Taçin me veprën e tij të fundit Praninë e Ikje. Paraprihet nga vepra Extra Time që ka pasur një jehon shumë të mirë, të është votuar në Itali nga një shtëpi botuese shumë e rëndësishme, dhe po promovohet gjerësisht jashtë vendit. Praninë e Ikje është një vazhdim dhe besoj se do të jetë konceptuar edhe në llojin e vet si një lloj triologjie, pra do të pritet edhe një vepër tjetër. Dhe
kam besim tek brezi i mesëm, si thua, që janë rikthyer kujtimeve të diktaturës, të sjellat kohë në një formë tjetër. Në rastin e Durim Taqit është një mpiksje e të gjithë kohrave, të shkuarës, të tashmes dhe të ardhmes, e veçuar dhe duke i dhënë rëndësi qastit të përjetuar. Qastit të përjetuar si qast i rëndësishëm të cilën duhet të ndalemi dhe të analizojmë. Vepra e tij ndërtohet në këtë lloj forme, është estetikisht një vepër si thua avangard dhe do ta veçoja nga veprat e letërsisë shqipe të ardhur këtë vit.